Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve ju që po na ndiqni nga ekrani Top Channel. Jemi këtu në The Top List, siç e dini klasifikimi muzikor i kanaleve Top Media, Top Channel, Top Albania Radio, My Music dhe My Music Radio. Në fakt sot është ditë e diel, ditë pushimi, të gjithë kemi nevojë për pak relax, për pak qetësi dhe pa diskutim, qetësuesi më i mirë është muzika, muzika moderne shqiptare. Në fakt minutat në vijim do të kemi 20 këngët më të mira dhe për këtë javë, por përpara të gjitha këtyre un jam në studio gjithashtu dhe me Jonën dhe Arditin. Përshëndetje. Përshëndetje Kiar, përshëndetje gjithë atyre që janë dëstuar mirë po ndjekin klasifikimin zyrtar të kanaleve të Top Media ashtu sikurse e bëjnë çdo të diel tani më në orën 10:30. Një gjë është e rëndësishme, ne e thamë edhe më herët që festivaleve u ka ardhur fundi, e në pranverë do të ndahen çmimet e rëndësishme Top Awards. Klasifikimi i javës së shkuar ka ndryshuar paksa, le të themi disa janë ngjitur disa pozicione më sipër, e të tjerë kanë zbritur diçka më poshtë. Po e rëndësishme është janë pjesë top 20-s.